Debatet për vrasjen e 14 vjeçarit për para shkollës vijuan sërish në seancën plenare të parlamentit. Kryetarja Komisionit Parlamentar të Edukimit, Ina Zhupa, veç dorëheqjes së Manastirliut, kërkoi informacion për zbatimin e paketës së sigurisë në shkolla, një projekt sipas saj trumpetuar nga qeveria. Paketën e sigurisë në shkolla, ku e quat? Te thikat me mashet që hynë për shkolla? Tek hashashi, tek droga që hynë për shkolla, ku e quat? Kjo është paketa? Po si ka mundësi të nderuar kolegë që jeni dhe prindër, që ne duhet ta kalojmë këtë me normalitet dhe nuk duhet kërkojmë përgjegjës dhe nuk duhet flasim? Ish ministri i Brendshëm Tauland Balla, iniciatori i kësaj pakete, ftoi opozitën që duke marrë shkas nga kjo ngjarje të bashkojë votat për të miratuar ashpërsimin e ligjit dhe miratimin e paketës së sigurisë në shkolla. Ftoi opozitën të marri fjallën dhe thot, po, ne jemi gati të mbështesim të gjitha masat drastike, ligjore, dhe të marrim shkas nga këtë ngjarje për t'i ashpërsuar të gjitha dënimet penale që lidhen me një qasje të re të një garantimi të sigurisë në shkollë. Majoranca dhe opozita nuk e gjetën dot gjuhën e përbashkët as për të mbajtur një minut heshtje në nderim të 14 vjeçarit të vrarë, propozuar nga deputeti demokrat Aslan Dogjani. Propozoj një minut heshtje. Ju lutem, zoti Dogjani, kjo është një ngjarje shumë e rëndë dhe shumë tragjike për të trajtuar me këtë lehtësi në këtë kërkesë për procedurë. Ju lutem, duhet të bisedojmë në rast se vendoset për një kohë të përshtatshme dhe për diskutime shumë më të thella për këtë çështje. Ju lutem, mund të uleni, zoti Dogjani? Edhe një herë, ju lutem, duhet i bëjmë thirrje deputetëve të jenë në sallë.